Kryeministri Edi Rama ka folur në kuvend për vendimin e opozitës për të mos u regjistruar në zgjedhjet lokale dhe ka komentuar dhe kërcënimet se ata do të bllokojnë zhvillimin e procesit. Dhe në vend se të luftoj me program dhe me ide, ka zgjedhur të luftoj me kërcënime dhe me kapsola. Edhe ne nuk kemi ndonjë zgjedhje tjetër, përveç se të vijojmë rrugën tonë, pa u ndalur të merrem me ta. Do me thënë pa devijuar nga rruga e zgjedhjeve të 30 qershorit. Unë nuk e di ku do t'i gjej Luli me Monikën budallet, që do shkojnë pas Berihajt dhe do përballen me ligjin. Edi Rama foli dhe për partinë e re, Bindja Demokratike, dhe për gënjeshtroi zërat sa i ka lidhje me të. Madje u tall dhe me themeluesit e saj. Del Daja Titi dhe këndon çdo ditë këngën. Pas kanë formuar Bindjen Demokratike. Po pse e kanë formuar unë Bindjen Demokratike dhe se ka formuar Saliu? Por pas fjalëve të tiru, Dina Ajdarit i ka bërë përshtypje gjuaj e Ramës dhe ka kritikuar. Kryeministri më pas i kujtoi se ka patur edhe më keq. Dhe të dalësh këtu, të flasësh pralla me mbret, të japësh histori, batuta që qeshin disa deputet e disa të tjerë nuk e dina qeshin apo jo, kjo është për të ardhë keq. Ju tërheq më shumë vëmendje në fakti që unë bëj batuta, sepse ju kanë tërheqë vëmendje në gjithë këngët me libër shpije që janë kënduar këtu në heshtjen tuaj të plot për 2 vjet. Edhe juve ju jap një këshill. Mos e merrni shumë seriozisht as Lulzim Bashën, as partinë që lat, edhe qeshni edhe ju pak se t'i jeni sigurt që do ndjeni më mirë dhe do shikoni më larg nëse do qeshni pak më shumë. Faleminderit.